Më shumë se një muaj e gjysmë nga fillimi i vitit të ri shkollor, nxënësit e shkollës fillore Panajot Ginovski nga Buteli i Shkupit kanë mbetur pa arsimtar në lëndët e historisë, matematikës dhe shkencave natyrore. Por zëvendës drejtori shkollës Selahudin Dhamiti thotë se ka mungesë të kuadrit, dhe pas disa konkurseve të shpallura nuk është paraqitur asnjë kandidat. Kemi bërë apel edhe në komunë, edhe në ministri, edhe në entin për punësim, edhe atje kemi shku që për momentin nuk ka të papunë për lëndën e historisë edhe të matematikë fizikës. Dhe presim në çdo moment, kemi bërë apel edhe në institutin për ato trashëgimi kulturore të historisë, ato që janë ato, edhe në fshata ku ka ndonjë tepric apo diçka teknologjike që të vim të plasim këto orët, se na bëjmë atë tonën, i bëjmë ato zavendësime që duhet, dhe më thonë që ora të vion, dhe më thonë edhe dita dhe mësimi, gjithçka të shkon procesi mësimor ashtu si duhet. Nxënësit ankohen se nga mungesa e këtyre arsimtarëve po humben shumë, sepse sipas tyre këto lënd janë shumë të rëndësishme për ta. Po, këtë lëndë të historisë nuk e mbaj prej në shtator, kemi pasur humbje, dhe unë mendoj si nxënës se e klasës 9 më që jemi duke mbaruar këtë shkollë më, mendoj se duhet të majmë historisë, për shembull në shkollat e mesme do të kemi nevojë për lëndën e historisë, është e rëndësishme. Presoj që më shpejt të zgjidhet se kemi shumë nevojë. Këshilltari në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës Safet Neziri thotë se drejtoria e kësaj shkolle duhet të gjejë zgjidhje me qëllim që nxënësit të mos humbin. Tash ne bisedojmë edhe me drejtorinë e shkollës, mbrenda kësaj periudhe do të bëhet një kërkesë nga drejtoria e shkollës, ku ne do të japëm pëlqimin për një financim të vjetër, ku ata do të kenë të drejtë të shpallin vendin e punës në shpallje publike. Nëse paraqitet dikush i kualifikuar, respektivisht i diplomuar, do të jetë mirë. Nëse jo, atëherë do të ulmi, do ta menaxhojmë situatën se si të bëjmë ndonjë formë mënyrë zavendësimit për ato klasat që humbin konkretisht lëndën e historisë. Shkolla fillore Panajot Ginovski numëron gjithsej 700 nxënës, prej të cilëve rreth 380 ndjekin mësimin në gjuhën shqipe dhe 320 në gjuhën maqedonase.